Mirëmëngjesi të gjithëve, ju përshëndes drejt për së drejti nga Vila 24, është e premte sot, pra fundjavë, uroj të jetë sa më bukur për ju, është data 19 mars, dhe nëse ju kujtohet të premteve gjithmonë në mëngjes, trokasim në Radio News 24, ku na pret kolegja Nilda Kaçaçi përpara se të nisim gjithmonë gatimin me recetat tona shumë të shijshme nga Ida. Fillimisht shkojmë tek Radio News 24. Mirëmëngjes Nilda. Mirëserdhet Niki, edhe un kënaqësi shumë që në mënyrë valore edhe në mënyrë këtë të çuditshme nga studio Radio Stak shfaqem në një televizion. Dhe bukur fundin e kam marr malli në fakt se kemi bërë kohë pa u takuar kështu nëpërmjet ekranit, duke patur parasysh edhe intensitetin e fushatës elektorale dhe ne të emisioneve ndjejm pak të fushatën elektorale për shkak të ndërprerjeve të erëpasëshme. Por ja ku erdhi momenti që të trokasim së bashku tek njëra tjetër. Çfarë ke menduar për sot në një flesh të shkurtër rreth botës? Kam menduar të flej gjumë. Gjumë të ëmbël. Mirë pafshim. Por në fakt unë nuk është se do jem vetëm unë ajo që do flej gjumë. Kam përshtypjen Niki që njerëzit që un kam zgjedhur sot për qenë në fokus të informacioneve janë njerëz që e shijojnë gjumin sipas mënyrës së tyre. Dhe kjo nuk është më e mira e mundshme. Për shembull, ja të shohë regjin tani se kë gati, Mariah Carey. Mariah Carey është nga ato vajzat që është shumë lastic. I bën kaq shumë favore vetes së saj, për këdhelet pafund. Gjithë jetën kështu ka bërë. Pse mos i bëj favore vetes? E pse ti bëj favore vetes? Mariah Carey, në fakt, është një nga këto vajzat e famshme të tregut muzikor, që edhe gjumin e ka shumë të rëndësishëm, madje kur shkon në për turne, ajo ka një arsenal të tërë me vete, sepse i duhet një aromatizues për dhomë, një pastrues aeri, një filtrues, më pas i duhet, le të themi, një lloj ndriçimi posaçëm që ajo të ketë një gjumë të këndshëm edhe për më tepër, ajo merrte me vete. Po, Niki, merrte me vete, përveç maskës së syve, që është gjëja më elementare, edhe disa pajisje të tjera që krijojnë rezonanca, valësh të ndryshme për të fjetur gjumë i gjithë trupit, të gjitha qelizat. Interesante, ke gjurmuar, por ç'a do me Brad Pitt tani? Edhe ku ka probleme me gjumin? Brad Pitt, jo, Brad Pitt është nga këta baballarët me 6 fëmijë që tani ndoshta i ka rregulluar pak punët me gjumin, po më herët nuk ka fjetur asnjë natë derisa u rritën e dolën në dritë fëmijët e përbashkët me Angelina Jolie. Është një nga këta baballarët që sapo bënte wow, një i bep, tak, vërtet. Edhe ori gjatë lutë ma ka pak idën, shife pak përgjigjen e idës për Brad Pitt. Po. Cila ishte përgjigja idës? Na e thua Ida ca gjëra në publik. Po, po, nënat janë ato që vuajn, po e gdhinte, e gdhinte. Ka gdhir gjithë natë. Është zgjuar sa herë kanë pas nevojë, sa herë kanë qarë, sa herë janë bërë për të ndruar. Është e vërtet kjo, Nilda, po. A një përshëndetje ime e parë televizive me idën, kënaqësi që të kemi në studio. Nice dhe për mua. Ida, unë po mendoja se kishe një koment posaçërisht për Brad Pitt, po është gënjeve shumë. Koment, jo, po zakonisht nënat janë ato që vuajnë atë gjumin e fëmijëve dhe ato zgjohen. Nuk janë baballart, kështu që nuk e besoj Brad Pittin edhe me jetën aktive, s'ka shans. Do të thënë, kur unë flisa për Brad Pitt, i thoja, aha, po, Brad Pitt. Fix, pikërisht, kjo është. Brad Pitt, pra, është nga këta burret që është bërë cop derisa ka rritur fëmijët, edhe Angelina Jolie është nga këto vajza që rinin kështu, me gjumin e saj të bukurisë. Tani do të shkojmë te një personazh tjetër pas Brad Pitt. Eminem? Eminem është reperi, le të themi, më i famshëm në botë, sipas me ndoshta, që nuk ka fjetur gjumë, nuk ka vënë gjumë në sy për shkak të turneve të ndryshme dhe jo vetëm, por në fakt ai ka një çrregullim patologjik të gjumit, saqë është dashur her pas here të marrë dhe seanca riabilitimi, që të mbyll sy të qetë dhe të flejë qoftë edhe një gjysmë nate. Tani e ka marrë dorën, është disi më i qetë, koncertet nuk janë më edhe aq masive. Adrenalina që riapin koncertet të lënë edhe pa gjumë. Fiks. Në fakt kjo ka qenë arsye. Niki, në fakt un po lexoja që jo vetëm çështja e adrenalinës, energjisë dhe të qenurit aktiv gjatë gjithë kohës, po Brad Pitt ka patur edhe probleme me famën, e ka vuajtur të qenurit i famshëm dhe Eminem, po. Si ka gjetur shpirt të rehat. Se të ka mbetur mendjat e Brad Pitt. A Eminem, Eminem, kënd jes.
Pas Eminem, do t'jemi me një tjetër personazh që çoku ka një raport të çuditshëm me gjumin. Uroj shumë të jetë Thomas Edison. Fix. Pa. Thomas Edison, njëri prej shpikësve më të mëdhenj të njerëzimit. Thomas Edison nuk ka raporte të mira me gjumin, nga ato që ti shtrihesh, e stakon trurin dhe zgjohesh nesër në mëngjes, qiqur. Në fakt Thomas Edison ka fjetur me copa. Ka dremitur gjatë gjithë jetës së tij. Pra rri mendohet edhe çuk e zë gjumi nga këta gjumët produktiv, një gjumë në të cilin ai zgjidhte ekuacione dhe fapi gjin i vinin zgjidhje dhe gjetje për disa prej shpikjeve më të mëdha. E shikon që s'është keq të flesh gjumë. Kota shumë gjumë inteligjent, gjumë aktiv. Fix gjumë inteligjent, gjumë me në kokë. Pas Thomas Edison kemi personazh tjetër. Kemi më foto, këto ishin që kishin përzgjedhur. Ashtu a? Për të treguar se po kemi dhe idën thotë. Po po, do ta vazhdoj. Unë kam probleme me gjumin. Probleme. Po, probleme të cilës natyre? Dukesh në mëngjes. Nuk, po, flen në 12:30 edhe zgjohem në orën 6:30. Po, se duhet të vish këtu. Mjaftueshëm. Mjaftueshëm. 6 deri në 8 orë janë mjaftueshëm. Edhe jo, në përgjithësi jam person që kam probleme me gjumin, që nuk para flesh shumë gjumë. Nuk e do, nuk të zë, apo nuk e kemi, nuk i kemi marrëdhënie të mira me gjumin, jo. E po në këtë botë do ketë edhe njerëz që flen top, po top. Jemi një soj bashkë. Të falenderoj se tani janë zgjuar njerëz që imagjino të flasin për gjumin që në mëngjes, vazhdojmë flasin për gjumin. Falenderoj shumë që isha në studion tuaj. Gjithashtu edhe për ne.